Pas arratisjes spektakolare të 7 dënuarve nga burgu i sigurisë lartë në Drenov të Korçës, ministri i drejtësisë Nasip Naço ka liruar dhe transferuar nga detyra plot 9 punojës të shërbimit të kontrollit të brendshëm të burgjeve, ndërsa 2 të tjerë janë çuar për ndjekje penale, pasi kanë patur dieni për ngjarjen dhe nuk kanë vënë në dieni ministrin e drejtësisë, e për më tepër nuk kanë marrë asnjë mas për parandalimin e ngjarjes. Burime nga Ministria e Drejtësisë bëjnë me dije se po ndiqen penalisht Piro Dungu me detyrë përgjegjës sektori dhe Polikron Balliu, inspektor. Ndërkohë që janë liruar dhe transferuar nga detyra Haxhi Damsi, Gjergj Luca, Besmir Paja, Eduard Asanaj, Agron Dhoska, Etleva Babameto, Sadik Liga, Sokrat Turtulli dhe Orland Reci. Grupi hetimor për arratisje nga burgu i Drenovës ka zbuluar të tjera detaje për mënyrën si kanë hyrë armët në burg, si dhe detajet e tjera nga skema arratisjes së të 7 dënuarve. Si pas hetimeve paraprake frigoriferi ku janë futur armët e paçmontuara, ishte prodhuar në funksion të planit të arratisjes. Armët nuk ishin të fshehura në pjesët e çmontueshme të frigoriferit dhe nuk mund të vijeshin në repa u shkatëruar e gjithë pajisja. Si pas grupit hetimor, pjesa e pasme e frigoriferit ku ishin futur armët ka qenë izoluar totalisht dhe me silikon. Të arratisurit e kanë shkatëruar frigoriferin kur kanë dalë për aktivitet në klasë dhe Admir Tafili ka marrë armët me të cilët ka kërcënuar gardianët dhe falësaj 7 arratisurit kanë mbritur deri tek informacioni. Si pas hetimeve të dënuarit kanë marrë me vete 5 policët e të gjithë sektorve, të cilët më pas i kanë mbyllur në një nga dhomat e informacionit. 7 dënuarit kanë kërcënuar me arme dhe 2 punojësi që vëzhgonin kamerat e sigurisë dhe më pas kanë prishur të gjithë sistemin e kamerave që ka qenë poshtë tavolinës. Pas këtij veprimi arratia e tyre me sukses ka qenë e garantuar dhe ata janë larguar të pashqetësuar nga burgu, ndërsa jashtë ndërtesës i prisin 2 makina me të cilët janë larguar. Poliria e 4 prej tyre ka zgjatur shumë pak, ndërsa 3 të tjerë vijojnë të enden të lirë.